8%, kurse këtu kemi 30%, 8% luajnë, 8 pikë. Në këtë rast që është, duke që është një trend, pavarësisht se një grup moshe ka diçka më lartë dhe dikush më shumë, nuk është se kemi thyerje, do të thënë që të kemi një grup moshe cila dominon një bindje e caktuar dhe një grup moshe nuk dominon bindje, por përkundrazi është e kundërt. 58 me 36.7 janë shumë. Po. Edhe 63 me 32 pastaj. Janë më shumë aty. Nga grup moshe ka 31%, një diferencë e cila rritet ende. Po. Por që 58% është një rezultat që realisht sikot ta themi edhe drejt, këto janë sondazhet për zgjedhjet që bëhen sot. Deri në fund kur shkoj me këtë rezultat, domethënë edhe fushata do bëhet më nxehtë, më luftarake. Shifrat do fillojnë të fillojnë edhe të tonifikohen ndryshe. Unë besoj se kjo është një aspekt i cili ka të bëjë më së tepri me pozicionin cilë ndodhet opozita e sotme. Nëse do të kemi këtë lloj opozite, e cila do të ngelet po kështu e përçarë pa timon, shumë amorfe, pa ndonjë frymëzim, do më në diferenca do të ketë. Do të vijojë në këtë lloj trendi. Do është ajo dhe në këtë shifër, diska më pak, po gjithsesi nuk e shikoj deri tani, do më tënë opozitën që tjetë ke 20. Okay. Dhe kjo është, vërtet është një lajmë i keq për të. Dhe sondazhet vetë bëhen edhe për të parë veten, edhe për të parë ne, do më tënë një pasqyrë të asaj çfarë pritet, por njëkohësisht edhe partitë politike... Unë e kam thënë gjithnjë, partitë duhet ta shohin me kujdes çdo lloj sondazhi që del, se... U pëlqen apo nuk u pëlqen, kjo është çështje e tyre. Patjetër, patjetër. Nuk, nëse duan ta fusin kokën si struci në rër, është tjetër, është punë e tyre. Kjo është një... Por që realisht, edhe perceptimin vetvete, nuk është ke raportimet mbi bazën e simpatizantëve apo të antarësisë. Por duket që pak të ne që jemi më të ftohtë e ndjejmë këtë gjë që ka, domethënë ka një disnivel shumë të madh midis asaj çfarë paraqet majorancës sotme me këtë opozitë e cila realisht ka shumë gropa dhe ka edhe një, madje mund të them edhe diçka tjetër, se kemi të bëjmë me një parti e cila vetvete e ende ka shumë theksuar dhe luftën brenda llojit. Okay, jo, nuk është shuore. Do të ndërpres pak se duat të shohim tabela, se pak a shumë janë në linjë dhe besoj të tabela e fundit mund të bëjmë një analizë më të gjerë për klasa politike. Kështu që për këtë ende një koment shumë shkurt për çështjen e moshës edhe i ndritë, pastaj do kalojmë tek aspekti tjetër që lidhet me gjininë. Po mosha si është e vetë raportuar apo është përcaktuar që në momentin që është nisur SMS-ja? Jo, jo. Është ai që ka nisur e ka një jam kaq. Ai duhet thotë moshën se dim se sa nga ata do ta plotësojnë. Okej. Kur janë shpërndar në mënyrë moshore, gjeografike etj. Po pastaj si jemi të sigurt se sa nga ata do ta plotësojnë, por është ripeshuar kampioni që të përfaqësoj popullsinë